mos e besoni podeshët, me Vlanin Lukçën ka rikthyer kot në përputhen, jap se qëndron në program. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Me Vlan Shapa është një nga konkurentët më të njohur të përputhen, jo vetëm për faktin se ishte i spikatur vitin e shkuar, por edhe për rikthimin e tij këtë sezon. Vetëm me Vlanin nuk arriti të gjente dot dashurinë dhe me bujarinë e produksionit arriti të ishte edhe këtë sezon me shpresën se mund të jetë më me fat. Megjithatë, mund të mos jetë ashtu siç duket, pasi me Vlanin paguhet për të qenë në emision. Lajmi është bërë i ditur nga burime ekskluzive për iconstyle.al, të cilat konfirmojnë se në fakt konkurrenti paguhet çdo muaj për të qenë pjesë e emisionit. Me Vlanin është i vetmi konkurrent që paguhet për pjesëmarrjen e tij, ndërsa pjesa tjetër ende shpreson të dalë me fitim nga përputhen. Në mos mendoj një fitim të madh, të paktën të dalin këngëtar. Ndërkohë, këtë sezon kanë ndryshuar edhe kontratën, duke qenë se sezonin e kaluar konkurrentët e përputhen bën namin me reklama, këtë vit produksioni vendosi një kusht konkurentëve. 50% e fitimit të çdo reklame do i takoj produksionit. E shkruar në kontratë kjo. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend. Dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.